Pyer të mbyllura apo lënë të bllokuara gjyqësore. Çfarë do shkaktoj pensionimi i madh i gjyqtarëve dhe prokurorëve? Vështirësi do të ketë në funksionimin e gjyqësorit, por nuk do të kemi dirë të mbyllura dhe nuk mund të themi se gjyqësorit do të jetë në një kollaps shumë të madh. Cilat gjykata dhe prokurori pësuan më së shumti nga pensionimi i personelit gjyqësor? Me përfundim me datën 30/6, në pension kanë shkuar 42 gjykatës. 6 gjykatës, dhe më thonë, përfunduan me ndërprerjen, dhe më thonë, e funksionin gjykatës në gjykatën themelore të Tovës. Si dhe kur do të plotësohen vendet bosh? Këshilli gjyqësor nuk mund të zgjedhë gjykatës si leton. Pasi që, pa tjetër filtri për të qenë gjykatës duhet kalojnë përmjet Akademinë për Gjykatës dhe Prokurorët. Kur planifikohen punësimet e reja? Në Akademia jam 59 kandidat, të cilët deri në dhjetor përfundojnë dhe do të jenë të gatshëm të jenë gjykatës ose prokurorë. Në dhjetor fundi dhjetorit ose fillim të janarit ne mund kemi 30 gjykatës që mund të rizgjedhim. Për këto dhe shumë çështje tjera, përgjigjet më të rëndësishme i jep nën kryetari Këshillit Gjyqësor Selim Ademi. Na ndiqni.